Në shkollat e mesme të Maqedonisë zhvillohet sesioni i dytë i afatit të parë të regjistrimit. Të gjithë semimaturantët, të cilët akoma nuk janë regjistruar në shkollë të mesme, detyrim ky ligjor, do të mund ta bëjnë edhe në afatin e gushtit. Në krahasim nga afati i parë, do të thonë ku gjithse vendet lira kemi patur 680 vende, këtë afat tash faktikisht paraqitjen e dytë kemi 493 vendet lira, respektivisht paralelet Shqipe kemi 269, në paralelet Macedone 190 dhe në paralelet Turke 34 vendet lira. Ku, më thënë, sot, pe ora 8, ka figur regjistrimi, procesi i regjistrimi dhe deri tash gjithsej kanë konkurru 236 në zonës, duke patur parasysh se kriteriumi është po i njëti, sikur se në fatin e parë. Në sesionin e parë, patëm njoftë në zonës, arritëm diku deri te 230 në paralelet shqiptare, 56 në paralelet Maqedone. Dhe tash sot në sesionin e dytë të këtij afati kemi më pak interesim. A thua është pak pse është edhe Arife dhe Bajrami edhe dalja nga Ramazani dhe njerëzit tonë që e lanë gjithmonë në afatin e fundit të gushtit të plotësohet, po mund të them se gjimnazi jonë kryesisht e ka plëcu atë që është dështë të plëcu. Si pas përgjezve në shkollat e mesme të Tetovës edhe këtë vit nuk do të ketë ullje të kriteriumit, strategji kjo që implementohet që nga vitet e më pashme, për arsye që nëzënsi gjatë regjistrimit të tyre mos të fokusohen vetëm në gjimnas, por për parsi të japin shkollave profesionale.